paga mesatare bruto në Shqipëri në fund të vitit 2023 arriti në 75.000 lek në muaj, nga 66.000 që ishte në fund të vitit 2022. E thë ndryshe, në krahasim me vitin 2022, rritja është 13.7%. Të dhënat nga Instituti Statistikave evidentojnë se sektori publik është ai që ka udhëhequr rritjen e pagave. Në shtet, pagat janë rritur mesatarisht me 13.000 lek në muaj, ndërsa në sektorin privat, rritja ka qenë më e kufizuar mesatarisht me 7.300 lek. Kjo rritje dyshifrore e pagës mesatare vjen si pasojë e reformës së paralajmëruar nga qeveria për ta bërë në 2024-ën pagën mesatare në shkallë vendi 900 euro në muaj. Duke i referuar të dhënave nga Instat, aktivitetet më të paguara vijojnë të jenë në sektorin financiar, komunikim, e ndjekur nga arsimi dhe shëndetësia, dhe më pas nga aktivitetet e pasurive të patundshme. Ky i fundit reflekton dhe bumin e lejeve të ndërtimit dhe shitblerjet e pasurive në zonat urbane, por edhe në ato bregdetare. Ndërkohë paga më e ulët mbetet në sektorin e bujqësisë me 49.000 lek në muaj. Të dhënat e Instat flasin për një rritje page në të gjitha aktivitetet. Ky fakt lidhet dhe me krizën më të madhe që po kalon sot tregu i punës, që është mungesa e fuqisë punëtore. Qeveria pritet të rrisë më tej paga në sektorin publik gjatë këtij viti, ndërkohë që edhe pritshmëritë e biznesit janë që rritja e pagave do të vijojë edhe gjatë 2024-s, duke u përqendruar më së shumti në profesione të veçanta ku ka mungesë të theksuar specialistësh.